Dy ju cilësoj të këngëtarët jo komercial. Ndërko, komercializmi jo ka vështërsu jetën shumë këngëtarëve, përfshirë dhe juve. A është vështirë të ekzistoni duke mos qenë komercial? Dhe si e keni gjetë qelsin? Ndosha isha përgjigjë unë për këtë punë. Është vërtet që shumë e vështirë me bjetu, por e thullë, unë dhe Miranda jemi tu punu, ja zakonisht mirë. Do më thonë, për kunder që komercializmi është një fakt i vërtet që sot vlerësohet, mirë po ne kemi gjetë një mes, në popullin tonë ka njerës që dojnë muzikën e mirë fillë të Shqipe. Vendu, na deri, gjithmonë e kemi diskutu, deri para 15 viteve, për shembull dasmat, tona kanë qenë dasmat mrekullueshme. Jo këtu këngë, vetëm Shqipet, pasërta. Ne jemi rritë me ato këngë. Kështu që tash edhe nëse marim shembull një dasëm, për shembull, ku shkojmë unë e Miranda, ne bëjmë një atmosferë të jashtëzakonshme, po që këndojmë Shqip. Nuk ka nevojë me bastardu muzikën. Po njëjtën kohë ne punojmë edhe nëpër lokale të ndryshme, çdo kund, domethënë nuk do me thonë që patjetër duhet me bastardu muzikën ose me komercializu në atë nivel që nuk ka vlerë, që për me pas punë. Të kundërtën ne sot punojmë, falenderojmë gjithë ata që po na përzgjedhin, domethënë mendoj që nëse e marr një kriter, nëse marr një kriter dhe bën mirë atë kriter, atëherë njerëzit do të vlerësojnë dhe do të vinë në përmbrëmjet tona. Kështu që tash Miranda besoj që do ta jap mendimin e saj, po unë mendoj që nuk ka nevojë me prish muzikën shqipe. Na jemi në fund ditës këtu. Miranda thoi pajtuam me parafols. Jo, vërtit është për të ardhur keq, mua më bie në disa dasma edhe ku ftohem si speciale vetëm për këtë pjesën e këngëve shqipe dhe në plot dasma aty ku kam qenë vjen shumë keq që dasmat tona janë shëndruar në zhurëm. Zhurëm, brenda është. Do me thonë, njerës kur dalin prej dasmës, i mbajnë vesht me dore dhe ankohen të ne, për shembu. Vinë më thonë mu, pse bre Miran nuk po thu pak mi analizonin, ose pse bre Miran nuk po kënoni disa këngë tjera. Për shembu, edhe nëse ju thomë, nuk mui me qenu në nëjë ndikimet, kjo është fatkeqësia ma e madhe, edhe mund alirish me thonë që në shumë dasma ka upt edhe tradita jonë shqiptare. Nuk është me fillu e me mbaru dasma me një ritëm, me një ritëm që gjithë shka është vetëm shqiptare nuk është, me shumë keqardi e them. Edhe besom një qatë shumë dhema jo, që shpesh edhe e vuj këtë probleme dhe thonë, qysh kisha mujt, unë e me ndru se me vitet tona po vazhdojnë kjo avaze, din edhe kërkush kur gjasë për ndërmer. Do me thonë, edhe si zhanër është fut, unë i shofë disa gazetanë për televizionë që e kanë fut edhe si zhanër këtë, se të përduas me i bo publicitet ati zhanërit. Gjithçka mund tjetë, vetëm shqiptarë nuk mund tjetë. Edhe unë çuditë me artistë shqiptarë të pas këngë që artin tonë, këngë tona i admirojnë të tjertë edhe i kanë marrë dhe i kanë përpunu shumë për... Ata i përshtatën publikut. Nuk është e vërtit. Gjithmonë është ajo që i servon popullit atë e thithaj. Edhe pse na mos bëjmë i krejt bashkë edhe... Edhe e qurën edhe si një loj patriotizmi. Unë do me thonë, turp do të më kishte ardhë mu, si Miran, si Shqiptare, me e kënu një zhanër të tjilë. Oke. Falem derit. Do shta t'inglova pak jashpër, po realiteti është kërë.